Mirie bra, ka ko që është pjesë e skenës muzikore. Ajo vazhdimisht ka qenë aktive me projektet e saj. A ne pse sa, fund me atë e kemi parë edhe në rolin e prezantueses. E në jetën e saj familjare ka të reja. Pasi ditë më parë, ajo vejoj djalin e vetëm. Klatorin, ku organizoj një fest të madhe. Për kundër që i ka kaluar të 5 jetat, Miria vazhdon të kujdeset shumë për vetën e saj. Por në foto e përdo shumë Photoshop-in. Kjo pasi në fytyrën e saj nuk bëret as një rrugë. Me gjithat, Miria është një nga këngëtarët e ralla që u kanë mbijetuar viteve.